Šiandien Fami, o jam to dona, jam su se jogas, edhe sot kemi me bo yoga bashk. Ndoshta viç keni bo yoga ndajher, në shkoll, ndoshta në kopsht, e sot po bojmë bashk yoga, on në shtëpin time, e ju në shtëpin e juj. Yoga është shumë e thjesht, krejt qka bojmë është marim frym, i bojmë disa lëvizje që zakonisht janë të emrume si pas kafshëve, muj me zgjedh kafshën tonë të preferume, edhe pastaj kemi me meditu disa momente. Edhe nga dalje po fillojmë, e gjemi një pozitë rehatshme, nëse do një me thirmami, babim, vlaun, motrën, mundeni gjitha ushtrimet me i bo edhe bashkë me ta. Mundeni me u ullë këmë kryqë, me i kryqësu këmbët, edhe fillojmë të i siel shupjakat në formë të lutjes pranë zemrës. I mbyllim sytë, edhe fillojmë me marë frymë thellë. Kur marim frymë, e ndim gjoksin që shpohapet, edhe kur e lirojmë frymën, filloj me e liru, me e liru, me e liru barkun, gjoksin poshtë, i relaksojmë fytyrën, këmbët. Do të durët mundemi me imbajt kështo në formë të lutjes, ose me taku gishtin e tregus edhe gishtin e madhë, edhe me i vendos në gjoj. Mundemi me qëndru edhe në këtë pozitë. Edhe i mbyllim sytë, filloj me mendu barkun si një balon që po fryhet shumë kur po marim frymë. Edhe balloni po shfryhet kur po e lirojm frymën. Mundeni me mendu barkun si një balon me ngjyrën e juaj të preferume. Merr frymë, fryje shumë, shumë, shumë barkun. Edhe liroj e frymën, barku jënë shumë, shumë, shumë brenda. I kthejmë shupjakat për para, edhe viqeshojmë që jemi pak ma qetë, jemi pak ma të relaksumë, dhe tash fillojmë me bolë vizje. Po fillojmë me i hapë kratë, i hapim kratë, si kur një lullje djelë, i ngrejmë durët lartë, mundohemi me kapë diqka lartë, edhe i lirojmë frymën, i lirojmë qejë, durët anash, i lirojmë, i lirojmë, i lirojmë. Lëvizim me frymarje, marim frymë thellë, hape gjoksi, i ngrejmë durët lartë edhe njëherë, si një lule djelë që po hapet, edhe i lirojmë frymën, i lirojmë edhe durët. I ndim durët, i kemi pak ma të qeta, kratë pak ma të hapur. Po i kthejmë edhe një shupjakat në gjoj, edhe po filloj me i lëviz pak kratë. Njoga zakonisht e nxejmë trupin para se me i bo lëvizjet ma të mdhaja, pozitat ma të mdhaja. Kështu që shupjakat në kra, edhe fillojmë me lëviz me kra. Merë frymë, kratë lartë, rrëdhe shumë, shumë, shumë kratë, liroj e frymën, relaksoj kratë. Edhe marim frymë, mundemi me imbyllë sytë. E lirojmë, relaksojmë shumë kratë. Edhe njëherë, po mundohemi krahën me prek me veshë. Marim frymë. Edhe i lirojmë, i lirojmë, i lirojmë shumë kratë. Edhe vrejmë që shë janë qetsu kratë, që shë është qetsu qafa. Edhe jemi zgjatë pak ma shumë, jemi rritë pak ma shumë. E nga dalje, pozitat e radhës në cilja kemi me shku janë ketë edhe kau, apo maca edhe ljopa, që janë pozita fillestare në yoga edhe në ndihmojnë me e ngrohë trupin edhe me fitu pak ma shumë forcë. Kështë që vim në pozitën si tavolin, shupjaka është njëjtën vi me krahën, kujdesemi që krahoj është një vi, edhe i hapim 5 gishtat e dorës, po krijojmë shumë, shumë, shumë forcë në durë. Mundohemi, kur marim frymë, hape gjoksi, barku vjen poshtë, thu se po marim erë. Edhe kur e lirojmë frymën, e rumbullaksojmë shpinën, zgjatemi si macat. Hëmë barku brenda, zgjatemi, zgjatemi, zgjatemi. Marim frymë, mendojmë si kur ljopa, kur e hapë gjoksin, shikimi drejt tavanit, edhe e lirojmë frymën, e vrejmë bishtin, bishtin tonë, po shkon poshtë,
edhe po e mbyllim trupin, e mbyllim, edhe njëherë po marim frymë thellë, e hapim shumë gjoksin, edhe e lirojmë frymën, hëmbarku brenda, mblidhemi si kur macat. Muj me provu me shku në maj gishtave të dorës, edhe e shtym shumë vetën lartë, e shtym, 2, 1, edhe kthehemi në qendër, edhe pushojmë për disa momente, i lirojmë durt, nëse na u kanë lodh durt, i relaksojmë, i lëvizim durt, edhe njëherë kemi me u kthy në tabletop position, pozita si tavolinë. E ngrejmë këmbën e majtë lartë të drejtë, edhe vish po shikojmë me një pikë të palëvizshme, çka do që nuk lëviz për para, trupi është i fort, edhe këmba e majtë është lartë, e dini cili është këmba e majtë, këmba në anën e zemrës, edhe dora e këndërt, dora e djathtë. I zgjasim shumë të dy atë, po dojmë e kapë diqka për para, e mbajmë, edhe i takojmë shupjakën me shputë. Mundohemi mos me urcu këto, mundohemi me rujt balancin, e ngrejmë këmën pak ma lartë, edhe qëndrojmë për një frymarje të thellë, 3 sekonda. Liroj e frymën. Edhe liroj të dyja, zgjati, ktheu në qendër. Relaksoj, pak gjojt, relaksojmë shupjakat. Në yoga çdo lëvizje e bëjmë në të dy anët. Kemi me shku edhe me anën e këndërt. Dora e majtë lartë, dora e zemrës, këmba e djathtë, edhe qëndrojmë. Zgjatemi shumë në të dy anët, edhe takojmë shupjakën me shput, edhe qëndrojmë këto, hape gjoksi. Edhe pak ma lartë, e mbajmë, edhe një, edhe lirojmë të dyja. Zgjatemi shumë, edhe lirojmë të dyja, edhe relaksohemi për disa sekonda. I lëvizim shupjakat e dorës, e lirojmë, edhe po fillojmë me ecë, me durë mrapa, dhe risa të vim në këmbë. I ndihmojmë vetës me ungrejnë në këmbë. Marim frymë, durë të lartë, hape gjoksi, e lirojmë frymën, kthehemi me shupjaka të zemra. Edhe qëndrojmë këtu për disa sekonda, i vrejmë shputat, i hapim 5 gishtat e këmbës, 5 gishtat e dorës, edhe po shkojmë pak majt gishtave, po rritemi. E imaginojmë vetëm si kur një mal, si një mal i madh, i fort, edhe i lirojmë trupin në tokë. E përqafojmë këmbën tonë të djathtë. Mundohemi me u fokusu, mas me e liru pozitën, edhe po e marim shputën, po e vendosim brenda këmbës së majtë. Kemi me u bo si pëmë, kështu që kur doj që jemi gati, i ndim rënjët që po i shojmë në këmbën e majtë, edhe marim frymë, ngrihen durë të lartë, si kur degë dhe një pëmë, edhe ndoshta era po vjenë, po na lëviz era, na lëviz, na qëndrojmë të fort, të balancum, i bim shupjakat për para, edhe i kthejm shupjakat e zemra, edhe qëndrojmë, edhe një frymarje, liroj e frymën, i lirojmë të dy durt. Shkojmë edhe me anën e këndërt, gjdo pozit e bojmë në të dy anët, fillim e shdiq lëvizim, e lirojmë trupin, edhe nuk harojmë, me u knaq, me shiu, se cilën pozit, me u bo një, me natyren, e përqafojmë këmbën ton të majtë, edhe mbajmë trupi fort, nëse fillojmë me u lëkundë, e forcojmë edhe pak ma shumë trupin edhe qëndrojmë këto, jemi të fort. Edhe e marim shputën, e vendosim të këmba. Durt e drejta, trupi drejt, kurta që jemi gati, e mendojmë pëmën ton të preferume, ndështë ta një mol, ndështë ta një ljes, ndështë ta një pish,
Çka dhe që na vjen mend, edhe i ngrejmë durt lart, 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 e hapim gjoksen, edhe qëndrojmë këtu, e mbajmë, këtu se pëmbajmë një top me të dy durt, durt e së bashku, edhe kthehen të zemra, edhe qëndrojmë, i lirojmë të dyjat, i relaksojmë, e shkundim, e shkundim, e shkundim trupin, e lirojmë komplet trupin. Kemi me bo edhe diqka së bashku, nuk e di, a keni valzu në i herë, kemi me bo një pozit të valzimit, edhe këto, po mundohemi me mbaj trupin shumë të drejt, e hapim gjoksin, edhe trupi është i fort. Nga dalje këmbën e majt, mrapash vitheve, e mbajmë pozitën, e afrojmë këmbën të vetja, edhe nga dalje ngrejmë dorën e djathtë lartë. Edhe po mundohemi me u liru për para, me hap gjoksin, qëndrojmë këto, edhe një, edhe kthehemi në qendër. E lirojmë këmbën, i lirojmë të dyjat në pozitën e balerinës, apo balerinit. E marim shputën e kundërt, e afrojmë, marim frymë thellë, hapet shumë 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 gjoksi, edhe fillojmë me u zgjatë për para. Zgjatemi, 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 e mbajmë, dy, një, edhe kthehemi në qendër, edhe i lirojmë të dyjat. A jeni lodhë, unë e pak po, kështu që nga dalje, po ullemi në tokë, i të shkojmë të ullë, shumë nga dalje, ullemi në tokë, i të shkojmë gjëjt, i të shkojmë këmbët, edhe i shtrim këmbët për para. I shtrim këmbët, i shtrim, i relaksojmë shumë, shumë, shumë këmbët. Edhe marim frym, i ngrejmë durt lartë, i lirojmë fryman, i lirojmë të dy durt anash, i përqafojmë të dy këmbët, edhe po shkojmë në pozitën e anijës, nëse keni hyp në iherë në anije, e dini që anijet lëvizin, edhe pak shkunden, kështu që po e hapim gjoksin, po i hapim durt, po mundohemi me qëndru këto, po marim frymë në tre, edhe dy, edhe tre, edhe i përqafojmë shumë këmbët. Përqafojmë, lëvizim, lëvizim, lëvizim. Edhe nga dalje i afrojmë shupljakat, të shputat, shkojmë me trup pak ma përpara, e kemi me ushtri në tokë. Shtrihemi në tokë, i lëvizim pak gjëjt, mundemi me imbyllë sytë, edhe vish me shku pak majtas, djathtas me gjëj. E nga dalje për pozitën e fundit që kemi me bosat së bashku, është një gjysë më urë, një urë e vogël, kështu që po i afrojmë durt të këmbët, edhe po i ndihmojmë vetës me marë frymë, edhe hop, e ngrejmë trupin lartë, sa ma lartë që është e mundur, edhe qëndrojmë këtu, qëndrojmë, mundemi me mendu ujin që po kalonë për funi trupit tonë, jemi një ure fort, apo ndoshta disa përshqit të vegjëll, vazhdojmë e qëndru, edhe po lirohemi në tokë, lirohemi në tokë, relaksohemi, lëvizim pak, majtas, djathtas, vetëm relaksohemi, i shtrime dhe këmbët, edhe kemi me qëndru të shtrirë për disa momente, me sytë mbyllur. E vrejmë barkun si një balon, fryhet kur marim frym, hëm brenda kur e lirojmë fryman. E mendojmë të gjitha kafshët, të gjitha pozita që i kemi provu sot, apo diçka që ndoshta dojmë bo vetë herën tjetër. E
edhe një frymarrje thellë. Edhe relaksohet trupi, relaksohet. Mundemi me vazhdu me qëndru këtu. Apo kur do që jemi gati, me u këthy në krah. Kthehemi në krah e përqafojmë shumë vetën, e përqafojmë. Qëndrojmë këtu disa momente. Dole, ndimojmë vetës, edhe kthehemi edhe njëherë në pozitën e ullur. Ullemi edhe njëherë, edhe shohim vetën, sa ma të fort jemi, sa ma të qetë. Krej që ka kemi mësu sot, edhe i sillim shuplakat e zemra. Mendojmë çka dojmë më bon ndryshe herën tjetër, me provu diçka të re. E zakonisht në yoga, kur e përfundojmë një seancë së bashku, e këndojmë 3 herë tingullin Om, që është tingulli i universit, kështu që nëse keni dëshirë, mundeni me mu bashkan gjitë mu, edhe me këndu së bashku. Edhe merë frymë thellë. Edhe një, po provojmë edhe pak ma shumë. Marim fryme dhe pak ma shumë, kësaj here përprovojme dhe pak ma shumë e këndu om. Faleminderit shumë që keni posat yoga me mu. Namaste! Shpresoj shumë që ju ka pëlqyer kjo video e për të tjera si kjo mos harroni të regjistroheni në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube.